që në nisje të kësaj farse dhe mashtrimit mall publik për të kamufluar interesin dhe hallin personal me hallet e vërteta që kanë demokratët, që të mos meren me çështje që diskreditojnë në sytë e opinionit publik dhe të çdo shqiptari emrin dhe logon e Partisë Demokratike. Kjo ka qenë arsyeja pse nuk kemi marrë kurrë me asnjë proces ilegjitim të realizuar gjatë gjithë kësaj kohe nga Sali Berisha. Mirë po duke qenë se faktet kanë filluar fal medias dhe dua të falenderoj televizionin ABC News dhe më pas mediat e tjera për transparencën që i ofrojnë opinionit publik, tek dega ku Sali Berisha përdori si triumfin e tij lagjen e Lulzim Bashës, sot çdo shqiptar, çdo demokrat ka parë se si nga 117 antar të Partisë Demokratike, nga rreth 190 individ që kanë hyrë brënda ambjente ku bëhej votimi, rezultati u shpall se kishin marrë pjesë në atë votim më shumë se 760 antar të Partisë Demokratike. E vërteta është që vetëm në atë deg, ku secili prej jush, por dhe opinioni publik, ka mundësinë të shikojë fal këtij televizioni dhe mediave tjera që nuk e kanë censuruar këtë lajm, 12 orë filmime nga momenti i hapjes derës dhe deri ku është mbyllur procesi i votimit dhe është mbyllur ambienti ku është realizuar votimi, se si nga 1300 antar që ka gjithsej dega 8 që është në mes të Tiranës, ka marrë pjesë jo më shumë se 117 antar, pra më pak se 10% e antarve pjesë përbërse të kësaj dege të partisë. Sigurisht që faktet tona, provat tona, janë që ky proces është realizuar në këtë formë në të gjitha degët e partisë. Mirë po ne kemi vendosur të heshtim në funksion të mbrojtjes së interesit të Partisë Demokratike dhe interesit të demokratëve. Mirë po shqiptarët dhe demokratët e kanë qartë se ku një manipulimi tillë me 5 fishim apo 6 fishim të numrit të pjesëmarrjes në të ashtu quajtur në referendum, ku Sali Berisha vetë harton listat e antarëve, vetë verifikon antarët, vetë jep fletat e votimit, vetë i fut në kuti dhe vetë i numëron, kur ky proces është deformuar në këtë formë në mes të Tiranës, imagjinoni çfarë ka ndodhur në çdo cep të territorit të Republikës së Shqipërisë. Mashtrimi, gënjeshtra dhe manipulimet e përdorura nga Sali Berisha për shkatrimin e Partisë Demokratike janë të paimagjinueshme. Faktet e zbuluara vetëm sot në një nga degët e partisë e bëjnë edhe më të qartë faktin e njohur tashmë botërisht se shumica dërmuese e demokratëve kanë zgjedhur të ardhmen. Demokratët e kanë kuptuar se Sali Berisha u mundua t'i manipulonte thjesht dhe vetëm për hallin e tij personal. Në fakt, e vërteta është që në 31 vite angazhim politik, Sali Berisha ka provuar më shumë se njëherë se nuk vendos asgjë mbi interesin e tij personal. Faktet e manipulimit qesharak, edhe të atësaj farse që quajt referendum, tregojnë në fakt braktisjen dhe dëshpërimin që shtyn Sali Berishën drejt thirrjes për dhun dhe përplasje mes demokratësh si mënyra ideale dhe më e mirë për t'i dhënë frymarrje qeverisë më të korruptuar në Europë, qeverisë së Edi Ramës. Zotin Barbi, unë kam hapur video në ABC News-it dhe...